Dhe kur pyeta kush fitoi, zonja Fatima Hajdari tha, qytetari. Arton Demhasaj tha, demokracia. Edhe okeja. Jeton zog... Mos ma, mos ma prish të moment se veç demokracia, the. Ah! Po kjo bëhet për... Kërkoj folje. Kur i pyeta miq që e kere rikthej, kur i pyeta edhe njëherë panelistët në hapje të këtij emisioni. Thash, kush fitoi? Zonja Fatima Hajdari tha, qytetari. Arton Demhasaj tha, demokracia. Jeton Zogjani tha, e Krenar Shala tha, qytetari. Jo, populli ka thënë. Populli. Po, e tha shumë, shumë butë kështu. Populli. E Sadik Zeqiri? Sadik Zeqiri tha, unë mendoj që AKA. Po, nuk erdhi në atë mood-in e parë, erdhi kur ne u ndozëm debat. Ajo e para ishte fantastike. Okej. Sadik, çka ndodh tash se ti kështu ja qëllon me skenar? Ja ke qëlluar se do të ketë zgjedhje në prill, nejse u shtyn pak për qershor, po ja ke qëlluar se ka zgjedhje në prill. Dhe pyetja ime është, Sadik Zeqiri, do të kemi sërish zgjedhje apo ka institucione kësaj radhe? Deri me datën 7 qershor, dje.